problemi është relativisht i ri. A i në thelbër shumë shqetsus, pasi për herët parë po shikojmë e, një rënjë në pikjat të mardhënjës media gjysor, ku tashmë e, gazetaria nuk orientohet drejt problemeve të rënda nga njëherë që manifestohen gjysori, po ka zbritur dhe sulmon në nivel personal gjyshtar konkret. Kto janë simptomat të një Uh, si të thuash, krize midis dy pushteteve, nuk duhet të arrojmë që si gjyqësori, si media janë pushtete kritike, ato si rregull duhet të kenë një aleanc ë uh, dhe një bashkërendim të asaj që vendosin në funksion të interesit publik dhe jo të uh, vendosen në një kurs për plasë me njëri tjetrin. Por ë uh, rastet e fundit që janë komentuar dhe që janë në gjykimin tim ë uh, si thua shpeshtuar në një harkohortë, jo më shumë se sa një muaj, një muaj djusëm, mm -hmm. janë shqesuse për shkakës shka ato nuk konsiderohen gazetari, ato janë goditje në nivel personal, gati gati një përndjekje në hapsinën virtuale të gjyqtarve të përveçëm, mbi qështit për të cilat publiku përveç se nuk arin të kuptoj ku që ndronë benefiti apo ku që ndronë interesi, mendoj që fakti që kanë detyruar në mëse dy rastet të ragojë vetë këshen lërgjysor, dhe herën e fundit, për pare një jave kemi dhe ragimin institucional të unionit të gjyqtarve, flasim për një shqesim të rëndësishëm, pra të lëpsor të kryuar në trupën gjyqësore.